dhe përshëndetje të dashur teleshikues dhe mirë se takohemi në emisionin Pusho Shqiptarçe. Shpresoj që javën e kaluar të kemi përgatitur për ju një material shumë këndshëm, siç ishte ai udhëtimi mrekullueshëm me gazetarët nga gjithë Shqipëria dhe jo vetëm në ditët e miqësisë së gazetarëve shqiptar, ku patëm bashkëpunime jo vetëm thjesht në një guid turistike, por dhe ndarje mendimesh në forume, ndalesa në vende që kishin një nevojë të ngutshme për promovimin e tyre, ashtu si që ishin vëndet të tilla si që ishte Presheva dhe Bujanoci. Ishte një guid që pati një nisje nga Shqipëria për të ndalur fillimisht në Shkup dhe për të vijuar më pas në Preshevë dhe Bujanoc. Ne transmetuam javën e kaluar pjesën e parë të këtij udhëtimi traditor dhe sonte do t'japim pjesën e dytë të kësaj guide të mrekullueshme. Jemi ndalur në Bujanoc, ku është zhvilluar një bisedë mjaft e këndshme, konstruktive me kryetarin e komunës Arber Pajaziti, ku janë darë mes gazetarëve mendime të ndryshme se si mund të ndikojmë, ose më saktë si mund të ndihmojmë në promovimin e Bujanocit. Është një formë kontributi e gazetarëve shqiptar, kontributi i medias shqiptare shtrihet edhe atje ku jetojnë motrat dhe vëllezërit tanë kryesisht në zona delikate siç është Presheva, e cila aktualisht ndodhet brenda territorit të Serbisë. Por çfarë ka ndodhur në Bujanoc gjatë mbrëmjes? Nga notat serioze që ka qenë një javë më përpara, ne do të ndalemi pak edhe tek argëtimi, tek mënyra se si kanë festuar gazetarët shqiptar pikërisht në Bujanoc, me bave dhe këngët e bukura shqiptare. Më pas udhëtimi do të vijojë edhe në qytetin e Pejës, një qytet me mjaft kulturë dhe histori, ku do të ketë disa ndalesa shumë të këndshme, siç është ajo në Patriarkanën Ortodokse në Pejë, gjithashtu edhe në Muzeun Etnokulturor të Pejës. Le të ndjekim këtë guid të bukur dhe të këndshme që në natën e sotme i dedikohet kryesisht kulturës. Ditët e miqësisë mes gazetarëve shqiptar, edicioni 14, i zhvilluar pak ditë më parë. U shoqërua me takimet dhe udhëtimet të cilat nisën nga Shqipëria për të vijuar në Shkup, Preshevë dhe Bujanoc. Të gjitha këto u transmetuan javë më parë në emisionin Pusho Shqiptarçe të TV1 Channel. Por para se të vijojmë rrëfimin ton të kësaj guide të mrekullueshme në Pejë, do qëndrojmë edhe pak në Bujanoc, aty ku mikpritja dhe klima e ngrohtë që u krijua ishte e admirueshme. Një surprizë e këndshme që gjejmë këtu është grupi artistik, pjesë e ansamblit të Bujanocit, i cili do të hapë edhe darkën festive. Ky grup funksionon prej 2003-s. Jemi aktiv shumë edhe në Shqipëri dhe kudo këtu në Ballkan. Prezantojmë derët e tona, vallet e tona tradicionale. Kemi mbi 100 milionë dhe prezantime. Mbi 100 milionë për sformi për Bujanoc që mblojnë krejt edhe në Preshevë. Ne kam fjalën për festivale ndryshme ballkanike si në Bullgari, në Shqipëri, Turqi, po në Greqi ashtu, Maqedoni, në Kosovë, Malzi, domthonë përgjithësi në Ballkan. Elisa Spaju, jam shkollën e mesme në vitin e fundit, vitin e 4. Jam shumë kurioztare, këto kostume prodhohen këtu apo ju i porositit diku tjetër? Jo, ne i porositim diku që na bën këto veshje. Po çon. Sa i hishëm je, pas ke marrë ty paret e vendit tënd. Unë jam Sabetin Veliu, vazhdoj studimet, studioj arkitekturë, po edhe merrem në kohë të lirë, zakonisht sepse për shkak të studimeve nuk po mundem me kon non-stop në valle. Je në arkitekturë, në cilin universitet zakonisht ndjekin të rinj këtu? Zakonisht është Kosova, Shqipëria, Maqedonia. Unë për vete jam në AAB, kolegjin AAB, arkitekturë, drejtimi, në Prishtinë. Shpina Damisi. Nga ç'vend vjen ti? Këtu? Bujanoci pa. Është i bukur Bujanoci, se kam parë akoma. Është i bukur? Çka ka të bukur Bujanoci? Më tregon ndonjë gjë të bukur të lezetshme. Gjitha, për shembull rinin, i kemi shumë të hareshëm. Fatkeqësisht rinia është në emigrim, por prap ka një rini shumë të hareshme, me plot entuziazëm, edhe pse pak, por kur nuk mungon motivit. Ka nga ne që edhe shkollat e mesme i kanë lënë dhe kanë dalë në emigrim. Jo vetëm shkollat e mesme, po edhe nga fillorja. Kam edhe Jeni në klasë? Në klasë jemi dikon 20. 20, sa ishit para 2 viteve? 30. Jo, emigrimi është ka fillu me të madhe.
fat që ndodhëm sonde mes jush, unë them dhe emocionuar, dhe hera parë që ti pavarësisht se jam nga Ferizaj, po hera parë që shkem në Kosovë, se pritët e mi kanë prej gati 100 ca vjetësh janë larguar nga këtu, në Preshevë dhe në Ferizë. Jam shumë emocionuar, sepse ndodhëm mes punjorit të gazetarëve shqiptarë në Preshevë. Është shumë e vështirë, por në një kohë caktuar nuk mundojmë, nuk vijnë dot këtu. Dhe sot ne arritëm ju bashkëpunim me ambasadorin dhe me gjithë. Të arritëm që të festojmë këtu një event të tillë. Unë jam kryetar i zgjedhur me vota në emigracion në Athinë dhe në gjithë Greqi për Elbasanasit. Elbasanasit e mi që përfaqësojmë dhe jemi denjësisht patriotët më të mirë në gjithë botën. Në gjithë botën. Unë sot ndihem aq krenar sa në Greqi ne kemi një paralelizëm të përbashkët me ju këtu në Preshevë. Por klimat e vërtet, dim si me e kalu vështirësit, si për i kalojmë, një kemi kalu, është shekulli jonë, thamë në Turkikia, është shekulli shqiptarëve ky. Vlezër, përpara. Është kënaqësi që ndodhem mes jush, nuk më kishte shkuar kurrë në mendje. Është herë e parë që kaloj kufiri dhe futem në territorin e Republikës së Serbisë, por unë jam ke shqiptarët dhe me shqiptarët. Dhe më bëhet qefi dhe njëkohësisht ndjej dhimbje për ato që dëgjova sot, por njëkohësisht ndjej shpresë optimizëm se ne shqiptarët dim të çajmë në situata më të vështira. Ne dim dhe duhet të dim se si ta bëjmë veten tonë të jemi faktor kryesor. Ju falenderoj shumë dhe sukses të gjithë. Kjo dhuratë që vjen nga një origjinë arbanitasve, vjen një nga ishujt më fantastik të botës mesdhetare. Në Mitilini ka lindur poetesha e madhe e antikitetit Safo. Dhe Safo ka thënë një nga shprehjet më të bukura. Kur njerëzimi mund të humbas këmbët për të lëvizur, nuk do të humbas ndjenjë. Dhe është një nga gjërat më brillante që ka thënë. Këta zotrin që erdhën sot dhe sollën një simbolik, na sollën këmbët e ndjenjës, e cila e ka mundësinë e energjisë prej zemrës dhe prej mendjes. Ne jemi sot këtu në Bujanoc dhe duhet falenderoj kryetarin edhe gjithë pranishmit për pjesëmarrjen, sepse ne sot jetojmë me ndjenjë, nuk jetojmë me këmbë. Ne e dim shumë mirë që duke krijuar ndjenjë, ne zbusim shpirtrat. Dhe kur zbuten shpirtrat, në fakt, ne jemi bashkëpunëtar me qytetërimin. Faleminderit gjithëve. Do ju lutem të ngrinim në këmbë për komandantën Eshin një shëndet nga Greqia. Të bëhet një urë lidhëse për takimin e ardhshëm në Selanik. Dhe e thamë, ka 3 premtime posoj që nuk përën mjaftojnë, apo jo? Dhe gjithë të nderuar dhe shumë faleminderit për një pritje në kamerën fotoshe. Do të kthehemi të njëjtën
pas një mbrëmje të mrekullueshme në Bujanoc, zgjimi do të ishte i lehtë dhe ashtu siç e tham edhe në fillim të reportazhit, njohet më nga afër me gazetarët nuk do të mungojnë. Me syre intervistojmë edhe gazetaren e mirë njohur Anila Hoxha. Në raportimet e saj mbi ngjarjet në Shkodër, me shaka e pyesim për raportet emocionale me qytetin tonë. Unë në Shkodër udhtoj shpesh, prej vitesh, sepse një nga mikishat e mia, Ardita Bala, po e them, është nga qyteti Shkodër dhe vazhdimisht më flet me shumë dashuri për qytetin e vet dhe ma ka ngulitur edhe mua këtë dashuri për qytetin e Shkodrës. E vetmja gjë, përshtypje jo e mirë është se vazhdimisht kur udhtoj në rrugët e qytetit Shkodrës, kur jam në timon, bëhem pak lëmsh, për të qenë çike sinqert, për të qenë shumë humori. I shkodranëve dhe nisë me qytetarët e Shkodrës, njerëz të jashtëzakonshëm, shumë bujar, shumë mikpritës, me humor, veçanërisht kur jam në fundjava, që udhtoj, dhe vi në Shkodër, jo rregullisht, sepse të parë zgjedh Vlorën, qytetin dhe vendin tim, po të dynë vërtet zgjedh Shkodrën për arsye që u thash, për shkak të historisë, kulturës, gjithçka që ka Shkodra dhe për shkak të mikeshave të mia. Më pëlqen muzika shkodrane, kam bërë bilet dhe një poezi për Shkodrën, kjo lidhet me krimin, rastisa aty kur ndodhi një ngjarje kriminale, edhe unë nuk e dija historikun atyre, unë kujtoja se ishin lule, më jep një ide sa herë kaloja, më duket se lulet e dëshirës, lulet që shpreh një ëndër, në fakt ato kishin një histori tjetër, që nuk kishte lidhje fare me atë që i perceptoja unë, dhe aty kam bërë një poezi për qytetin e Shkodrës, që lidhet me këtë impaktin dhe atë zbrastësinë edhe panikun që të krijojnë ngjarjet kriminale, pasigurinë, edhe këtë impakt e kam marrë nga bisedat që kam patur të zakonshme. Është një qytet me shumë histori, nuk jam duke thënë fjalë të mira se duhen thënë, por vërtet më jep më ngrohtë qytet edhe për këtë arsye udhtoj. Për hir të së vërtetës, disa vizitorë shqiptar kanë një lloj stepje për të ardhur në Shkodër, duke bërë lidhjen me ngjarjet e paraqitura në kronikat e zeza. Tani nuk mund të hapim hartën e të themi Shkodra është një qytet ku nuk jetohet, ku ke frikë të jetosh, një qytet ku je i pasigurt për jetën. Jo, unë nuk e kam djerë, thash, u gjenda kur ka ndodhur një ngjarje kriminale, aty madje ishim në një nga vendet më të frekuentuara, ku ka muzikë, ku njerëzit këndonin dhe pastaj ne pamë titra që kishte ndodhur një ngjarje aty. Dhe normalisht jeta vazhdon. Kushdo ka rutinën e tij e kështu me radhë. Aty ka grupe kriminale, siç ka edhe në qytete të tjera, të cilat përplasen vazhdimisht me njëra tjetrën. Ka fenomene siç ka edhe në disa qytete, fatkeqësisht Shkodra, Elbasani, Vlora, Durrësi janë njohur, kanë deklaruar edhe nga ekspertë të hetimit të krimeve si qytete, ku për shkak të përplasjeve të grupeve kriminale ka patur vazhdimisht ngjarje që pasojnë ngjarje kriminale. Pra ka patur grupe që marrin hak për një arsye, qoftë edhe të cilla nga jashtë vendit që eliminojnë njëri tjetrin në këtë qytet. Edhe dihen edhe zonat që njihen si që janë më të pasigurtat, për shembull Dobraçi, ju keni parë, janë shumë familjare dhe planet e makinave të binduara të Reneas, që vazhdimisht vinë aty, bëjnë kontrolle, kryejnë shoqërime, kanë kryer arrestime. Zonat e tjera, për shembull, ku kanë patur ngjarje dhe që njihen si tipike është zona tjetër e Kirasi. Pra, unë pyetjen a ndjen pasigurt qytetarët apo ata që vinë, turistët, vetë nuk e kam djerë të pasigurinë. Pra, kam udhëtuar për shembull mbas ngjarjes tragjike Enkas në qytetin e Shkodrës, ku nëna u veçliua bashkë me fëmijët e saj në ujërat e Bunës, edhe e kam përshkruar gjithë rrugën në këmbë bashkë me një studente, sepse doja të kuptoja më shumë dhe të merrja impresionet e njerëzve që ajo takuar. Qëndrova në lokalin ku ajo vazhdimisht luante me fëmijët, që ishte një piceri, edhe kjo është një ngjarje në fakt nga këto suicidet dhe nuk ka krahasim me ngjarjet kriminale që ndodhin të organizuara, që marrin mjete, bëjnë plane sofistikuara, edhe kam folur me njerëz dhe më pas kur ka patur ngjarje për shembull të atentateve mafioze.
Të gjithë sistemohen në autobus dhe nisen për Pej, ku do të jetë dhe ndalesa e fundit në këtë udhëtim. Zhvillimi urban i Pejës ka kaluar nëpër periudha të ndryshme historike, duke filluar nga kohët më të hershme. Peja si qytet përmendet që nga viti 1202. Pas betejës së Kosovës 1389 filloi depërtimi turk në Ballkan. Peja deri më 1462 qeverisej nga Leka i III Dukagjini, i cili kishte marrë pjesë edhe në betejën e Kosovës të pushtuar në kohën e Sultan Mehmetit II. Më 26 shtator 1462 me çrast u formua Sanxhaku i Dukagjinit. Ndalesën e parë në Pej do e bëjmë te Patriarkana, një monument i trashëgimisë kulturore. Këtu në këtë krah, në krahun e Vja, janë shenjat e periudhës romane. Që janë para slave. Okej, në lidhje me vendin në cilin ndodhemi? Po, Patriarkana e Pejës. Këtu. Kjo përpara ka qenë katolike dhe më pas është kryer në ortodoks. Dhe pasaj serbët e kanë kthyer në pjesën e tyre. Dhe quhen si Patriarkana, po Patriarkana është në fakt, në të drejtën, po që e mbajnë si vend shenjtë të tyre. Në fakt është ashtu shqiptare, bile se ka dhe foto, edhe brenda është ngravuar, që po dhe shikosh me qeleshe ata besimtarët. Kryepeshkopi Arsenie i parë, 1266, ndërtoi kishën e posujve të shenjtë, ndërsa i donte se linia e kishës serbe të jetë në një vend më të sigurt dhe më afër qendrës së vendit. Kisha i ka 3 pjesë të ndome, nuk është shumë e madhe dhe pastaj prej këtu i vazhdojmë për qytet. Faktikisht edhe këtu jemi në qytet, se kjo është hymja e Rrugovës, Parkut Nacional. Mirë po s'kemi koha shumë e shkurt sot për me vazhdu nalt me vizitu. Pastaj shkojmë edhe në muzeun etnologjik dhe arkeologjik dhe nëse na premton koha pak të qashia e gjatë, që është edhe ajo një pjesë e kohës perandorisë osmane. Faktikisht në muze e shihni një pjesë që kemi ekzistuar shumë përpara dhe perandorisë osmane, edhe një pjesë, ajo është pjesë e arkeologjisë, edhe pjesën tjetër që e kemi etnologjisë. Kështu që mundem me vazhdu. Perandori Dushani Fuqishmi, 1331-1355, ngriti kryepeshkopatën në Pej për statusin patriarkal. Gjatë shekullit të 14, modifikimet e vogla janë bërë në kishën e posujve të shenjtë, kështu që disa pjesë janë dekoruar më vonë. A neće od veća? Patriarkana mbledh pranë vetes besimtar ortodoks, prej të cilëve konsiderohet një vend i shenjtë, i cili është ruajtur nga trupat e Kforit gjatë zhvillimit të luftës në Kosovë dhe pasaj. Por ata që i vinë më shumë pranë këtij vendi janë vizitorë dhe shumët, me syre dhe mjaft nga Shqipëria. Aty kryhen rite ortodokse dhe mjaft besimtarë sjellin të afërmit e tyre sëmur për të gjetur shërim. Tre kishat janë me afreske të realizuara shekuj më parë dhe që ka nevojë për një restaurim të mirë.
Pas vizitës në Patriarkanën e Pejës, ndalemi në qendrën e qytetit. Kjo është sheshi I qytetit, apo qendra si që thomi ne. Pjesën e mbrapme të Juve, apo atje përballë kemi hotelin që është gjithaton prej vitit 1929, ku e ka edhe nalt këto. Kjo përndryshe është tjetra është godina e komunës, që dhe kjo është që prej luftës, para luftës dytë botërore. Kjo pjesa këtu e hotelit është prej vitit 1950, ka qenë paka shumë e shkatruar gjatë luftës, po prapë kanë rrinë më këmbë dhe pas tash funksionon si ndër hotelet më të mira në qytet. Ne prej këtu do të fillojmë ta bëjmë një vizitë muzeu, ju tregova edhe një herë, etnologjik dhe arkeologjik, kështu që pe atyhe do të fillojmë vazhdojmë prapë në këmbë te kulla e Zenelbeut, ku është një ndër kullat më të vjetra të qytetit, aty do të jetë edhe dreka. Një pjesë e historisë, traditës dhe kulturës së Pejës, si dhe rrethinës së saj, është ruajtur në Muzeun Etnologjik në Pejë. I themeluar në vitin 1977, ndërsa I hapur në vitin 1983, në ambiente autentike të konakut të Tahir Beut, I ndërtuar në shekullin e 18, vizitorëve ju ofrohen më shumë se 120 eksponate, të cilat flasin për jetën e pasur të qytetit dhe banorëve të saj në përshekuj. Mirë se keni ardhur, kjo është Muzeu I Qytetit të Pejës. Këtu në këtë dom ndodheni në pjesën arkeologjike të Muzeut të Qytetit të Pejës, ku keni mundësi të shihni artefakte të cilat kryesisht janë gjetur këtu në Pejë, gjithsesi në Gradinë, në qytetin e hershëm të civilizimit tonë. Sepse supozohet që Peja është më e vjetër se 2500 vite. Dhe Gradina është ajo që e vërteton këtë fakt historik. Këtu mund të shihni monedha, gjesende, pjesë të ndryshme të enëve, të cilat janë gjetur në Gradinë. Jashtë patët mundësi të shihni edhe stelat. Ato stelat janë atje, një pjesë është guri I hyrjes së objektit të madh të tempullit që ka qenë atje, dhe këto pjesë tjerat janë stela ose mbi vareza. Njëra është në formën e thuni boqu ajo. Boqe. Formën boqës. Dhe dy tjerat janë me shkrimë. Ajo simbolizon pjellorinë. Ajo simbolizon pjellorinë. Dhe siç I pam edhe në Patriarkanën e Pejës, unë disa vë tregova në një stel që ishin ato rushi, këto ishin edhe këtu. Gjë që tregon lidhjen në mes të sepse ai gur atje ja dikush prej Gadinës se ka punuar atje, ja është marrë atje dhe është vënë në Patriarkanë. Kështu që vërtetohet që Peja si qytet është shumë I vjetër se sa supozohet. Këta këtu mund të shihni nga kjo pjesë këtu fillojnë pjesët më të vjetra dhe duke ardhur në kohët më të vona. Ka gjësende të ndryshme. Ajo që vlen t'ju them është se ende nuk ka gërmime arkeologjike në atë pjesë, ende ajo pjesë është e paprekur, ende krejt ato që mund të gjendet atje janë të paprekur, janë vërgjën, përveç që 2 fabrika që I ka ndërtuar ish regjimi Jugosllav, në mënyrë që t'i humbë gjurmët dhe berat, por që supozohet që qyteti është shumë I madh, nuk është veç ajo pjesa fabrikës, po e mbulon një pjesë shumë të madhe. Dhe të gjitha ato tullat, studia e pat me dikën fola ato pjesët e vjetra në Patriarkanë, në shkrimtarët të vjetër, ato në numër romak, por që dhe ato tullat mund të jenë të punuara këtu të ne. Sepse Gradina ka qenë e njohur për furat që kanë pjek tulla dhe tjegulla.
Po, për objektet muzore, po. Janë dhuruar nga familje peruane, apo keni... Jo, këto janë kryesisht të dhuruara, do të thënë objektet etnografike që të prezentuara në muzeon tonë janë kryesisht objektet të dhuruar nga familjet të cilat i kanë pas si trashëgimi. Këtë momentu të më thonë kemi prezentu me veshën e nusës pejana, veshën me mintan, shorta dhe shalvara. Shoh që këtu janë origjinale, të? Origjinale, sigurisht, origjinale. Ty fillu prej zambakve të kokës. A nuset këtu vendosi zambak mbi kokë? Po. Thonë këto lulet punume që janë, këto zambak... E qytë zambak, të më thonë pjesa e luleve. E luleve që... Luleve që është punu me gjilpan. A, është punu me gjilpan? Dhe pasaj? Pjesa e gjyksorëve, kolani, më thonë këto janë të gjitha punën për filigranit, mandina këto janë qytë shëllvare. Shoh që këto që kanë origjinale që në atë kohë? Po, sigurisht. Ka artizane që i afrojnë deri diku punimit të tyre filigramit, për shembull në pej, ka artizane që punojnë ende? Po ka, është në pjesën e qashis gjatë, është familja Qeflaku, që është Breza 7, që ende punon këtë pundores. Jam këtu dhe disa prej stoliva, që punojnë. Jam disa prej gjysoreve, unazave, lizykve, disa prej kollanave. Më thonë këtu dallu teknika punës, për shembull savat është e njohur si teknike punës në Gjakov, me kokra në pej, me filigran në prizren, jo se si ka punu të 3 teknika, po është dallu si teknike punës. Shumica prej këtyre eksponatëve janë dhuruar prej Viktor Bashit. Viktor Bashi ka qenë një agjentar vjetër pejan, tani më nuk jeton, mirë po e ka ndihmuar shumë muzeut pesë me dhurimin e këtyre eksponateve. Okej, a organizon ka vizita? Ka shumë vizita, ka kryesisht. Kryesisht janë të huj, diaspora edhe pjesa e fëmijëve. I sjellin shkollat nxënësit këtu? Shumë i sjellin, shumë. Tash kanë filluar edhe Shqipëria. Në ambientet e muzeut gjejmë edhe të zjahun që nga kohrat e vjetra. Këtu kemi një të zjah të vjetër, por dua të di më shumë se sa një model këtu. Të ose veku, si që quhet në këto anë. Fatkeqësisht nuk kam më, domethënë atë shumë përdorim në mes të grave, duke ditur qëllimin e të zjahut, me çfarë qëllimi është përdorur më përpara. Se në fakt të zgjahu ka qenë si një lloj ekonomie vogël familjare. Domethënë janë punuar qylymat, janë punuar pjesë të cilat kanë qenë të domosdoshme për shtroje të shtëpive, ashtu edhe pjesë të veshjeve tradicionale dhe padyshim pothuajse tërë familja ka qenë e përfshirë në punimin e një objekti që ka qenë i domosdoshëm për një jetë normale të popujve, do të thënë po flasim për një kohë kur e dim që nuk kanë ekzistuar shitore që dalin shitore dhe ta blejnë një shtroje apo çfarë do të thënë është dashur të gjitha që ti krijojnë vetë dhe kur i shohim këto punime shohim atë kreativitetin edhe atë sensin artistik të grave të kësaj ane. Numri i artizanëve të zjahut në pej është tepër i vogël, pasi mbi të gjitha ka munguar promovimi i tyre. Kohëve të fundit ka nisur edhe si një lloj trendi i ri që do të thënë njerëzit kur e ndërtojnë një shtëpi të re, padyshim që njënën kthin apo njënën dhomë, njënën otë të shtëpisë. Vetëm është një kureshje sepse kam 2 variante të ndryshme lidhur me shamin e veshjes rrugovës. Dua di opinioni i disa miqve të mi është që ajo përdorej kur vritej në luftë për të mbështjellur trupin. A është e vërtet kjo sepse disa është e vërtet, sepse ky ne e quajmë shalli i rrugovës. Është një shall karakteristik të cilën vetëm burrat nga rrugova e mbajnë. Lidhet me një moshë të caktuar? Definitivisht lidhet me moshë të caktuar dhe meshkujt në fakt rrugovas fillojnë që nga mosha 7 vjeçare ta që në moshë 7 vjeçare? Që në moshë 7 vjeçare fillojnë ta bartin këtë shall
Për vetë faktin, nëse kthehemi pak në kohën kur gjakmarrja ka qenë aktive në këto zona, po. Domethënë atëherë gjithë bota mashkullore ka qenë e rrezikuar nga kjo gjakmarrje, prandaj edhe fëmijët nga mosha 7 vjeç kanë nisur ta bartin këtë shallë që domethënë ka qenë të rrezikuar gjithmonë. A lidhet kjo me besimin që trupi sipas besimit? Po, sipas besimit musliman mbulohet varroset me varroset me qefin. Pra lidhet edhe me besimin. Po. Prezenca e kësaj. Lidhet me besimin. Po, domethënë ka dhe atë simbolikën i gatshëm gjithmonë. Po, e hije shumë faktikisht, është një paraqitje shumë burrërore. Në Shqipëri e kemi me shumë qejf kur i shohim sidomos se logu i bjeshkëve. Pas një shëtitje të këndshme në Pej, është koha e drekës, e ku ka më mirë se këtë ta shijosh në një vend tradicional. Këtu jemi te kulla e Zënalbeu, të shpjegova edhe më herët që është një kullë që daton prej shetit deri në 19, fillimit 19 apo fundit 18. Është një kullë që është trashëgupi brezave. Nuk do të hi më shumë detaje të kullës, për shkak se tash vetëm do t'ju falenderoj që e keni zgjedhur Pejën ta vizitoni. Edhe shpresoj që do të kemi kontakt edhe në të ardhmen dhe do t'i shkëmbejmë këto vizita dhe çfarëdo që ju duhet në Pejë jemi ne këtu t'ju ofrojmë. Edhe një faleminderit për juve gjithëve. Në emrin tuaj dhe unë e falenderoj zonjën për pritjen, komunën e Pejës gjithashtu për mundësimin e kësaj dreke që është një gjë e veçantë. Unë do të lutesha që duke filluar nga ky moment dhe të gjitha mundësit tona, opsionet e rrjeteve sociale, faqeve, atë çka e kemi kryer si itinerar të ditëve të miqësisë ta pasqyrojmë dhe të jepni përshtypjet dhe konsideratat tuaja në mënyrën më të shkëlqyer. 3 ditë të mbushura plot emocione, marrje dhe dhënie informacionesh të vëra, kontakte të drejtë për drejta dhe vendosje urash bashkëpunimi. Të gjitha këto krijuan në klimën e mirë të miqësisë mes gazetarëve. Ja vleti ardhja këtu? Sigurisht ja vleti. Se ja vleti? Po sepse vim në trojet tona, edhe ne do të ta promovojmë gjithçka që është, gjithçka që pam. Me gazetarët ja vleti? Patjetër që po. Patjetër që po. Sidomos me patriotën time Kozeta Bruçi. Ashtu ë? Po. Patjetër që ja vleti. Eksperienca të reja, njohim të reja, realizimet të jashtëzakonshme të Unionit në mbartrojet tona, domethënë shqiptarë që mbasi jemi vetëm në botë që rrethohemi me shqiptar. E para njerë që gjatë gjithë kësaj kohe, domethënë ne kemi marrë eksperjenca dhe kemi dhënë. Edhe mbi të gjitha njerë Peja është një nga qytetet, po ta them, jo vetëm më të bukurit, po thjesht që përçon në kulturë, dituri, po pse jo edhe pjesën e industrisë. Peja është një nga qytetet më të rëndësishëm të Kosovës. Kam fatin se kohën e luftës kam shtruar 6 familje nga Peja, unë. Po. Me familje, edhe ishin 26 veta. Pa të krenë që unë kam pa, që prapë ku ktheva këtu, e gjekët këtë qytet këtë dhe uroj që të heci më parë, që shpejt e tjende pjesë e bëhe, se njërë. Po shoqëria me gazetarët ju pëlqeu, si u duk? Na pëlqeu, organizimi shumë i mirë, gjatë gjithë veprimtarive të këtyre 3 ditëve dolën problemet e medias, të cilat u evidentuan dhe u mor përgjegjësia. E rëndësishme është tani se çdo të ndodh mas edicioni, pra cili do të jetë realizimi i detyrave që ne aktualisht i morëm. Natyrisht, dita e miqësisë dhe solidaritetit gazetarëve tashmë është kthyer në një traditë që të zhvillohet në të gjitha trojet shqiptare. Duhet si vjet ishte akoma më e veçantë jo vetëm për shkak të pjesëmarrjes masive, por edhe të pranisë disa migrë të veçantë nga diaspora, kryesisht nga Greqia, biznesmenë të cilët shprehin edhe mbështetjen e tyre për luginën e Preshevës,
dhe për gjithë tjerët, po kështu edhe duke u njohur me traditat, kulturën, me problematikat dhe gjithë shka tjetër me cilën përballen shqiptarët në projet jashtë kufive shtetërore. Sigurisht që po ja Bleti. Ishte një vizit e paharruar, sidomos për ne që jemi të pjesë të diasporës shqiptare në Turqi. Por duke pas dhe personalitetet të tilla i kanë dhënë akoma më tepër më lezethe dhe cilësi takimeve që i pas gjatë gjithë këtyre 4 ditëve. Faleminderit, e kaloni gëzuar gjithmonë bashkë. Aktiviteti Ditët e Miqësisë mes gazetarëve shqiptar do të mbyll tek kështu edicionin e 14 të tij nga qyteti i Pejës. Një udhtim që ndoqi një traktore me nisje nga Shqipëria për në Shkup dhe ndalesë në Preshevë e Bujanoc, e që do të mbetet gjatë në kujtesën e të gjithëve. S'na mbetet gjë tjetër veç se t'ju urojmë shumë suksese kolegëve tanë dhe të rishihemi sërish në edicionin e 15.